Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes, sot numërohen 31 raste të reja me Covid-19, 8 në Tiranë dhe pjesa me madhe në qytetet e tjera të vendit, si në Vlorë, ku është aktivizuar dhe një vatër në fason e ri, në Durrës, në Shkodër, në Puk, apo Elbasan dhe Kruj. Sot bilancit ju shtua dhe viktima e 36, një pacient nga Durrësi i shtruar një infektiv. Ne kemi në lidhje nga QSUT-ja kolegen Alma Demira. Alma, të përshëndes, a janë këto raste sërish të lidhura me infektimet nga QSUT-ja? Përshëndetje Ilir, në fakt ka ende raste nga QSUT, por më pak se ditët e mëparshme. Dhe kemi lajme të mira Ilir, pasi ka një rënje të numrit të rasteve të reja, pra kemi patur vetëm 31 raste gjatë 24 orëve të fundit, nga të cilët janë 8 në Tiranë, 6 në Puk, 5 në Shkodër, 5 në Vlorë, 2 në Durrës, 2 në Kruj dhe 1 në Lushnjë. Por Ilir, kemi dhe një lajm tjetër të mirë që është indikator shumë i rëndësishëm, gjatë këtyre 24 orëve të fundit nuk ka patur pacient të rinj për shërbimin infektiv, pra nuk ka patur shtrime të reja. Ndonë se janë duke u trajtuar në këtë shërbim 48 pacient dhe ka 7 prej tyre në terapi intensive, por nuk kemi patur raste shtesë, që është një indikator shumë i rëndësishëm kjo. Pra janë dy lajme të mira, një ulje të lehtë të numrit të prekurve të rinj, por edhe mos shtrime të reja në shërbimin infektiv. Por përveç kontakteve, këto raste, pra përveç se kanë qenë kontakte me rastet e mëparshme të prekur nga Covid, ka edhe shpërthime komunitare Ilir, siç është Vlora, Puka, pra të cilët janë duke u hetuar se si ku mund të kenë rënë këto persona në kontakt me Covid-19. Por Ilir, QSUT-ja ka patur për disa ditë më radh, pra na është kthyer në vatër të infeksionit të Covid-19-s QSUT, dhe kjo është shumë shqetësuese, pasi edhe vetë mjekët thonë se nuk duhet të ndodhte në këtë fazë ku jemi. Mund të tolerojë disi nëse do të kishim të infektuar në QSUT, në shërbimet e tjera të QSUT-s, në fillim të epidemisë së Covid-19-s, kur ishim të papërgatitur, por jo tani në këtë fazë, pra kur gjithçka u mendua se ishte vënë në vi. Dhe thjesht ka qenë neglizhenca për të respektuar ato masa që na janë thënë, qoftë nga personeli mjekësor, por edhe nga pacientët që kanë shkuar për të marrë trajtim mjekësor atje. Por Ilir, kemi shënuar dhe një tjetër viktim, dhe gjatë gjithë historisë së epidemisë së Covid-19-s në vendin tonë, kemi një numër 36 pra të deklaruar si humbje jete nga Covid-19. Futur këtu edhe pacientin e sotëm, pra që thatë ju 71 vjeçari, i cili prej 2 javësh ishte i shtruar në shërbimin infektiv dhe gjatë ditës së sotme ai ka humbur jetën. Le të ndjekim deklaratën zyrtare bërë sot nga Ministria e Shëndetësisë. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 300 testime në laboratorin e virologjisë për raste të dyshuar Covid-19. 31 raste kanë rezultuar pozitive me Covid. Pjesa më e madhe janë kontakte familjare dhe një pjesë e tyre janë raste të reja duke u ndjekur në mënyrë aktive në procesin e hetimit në Elbasan, Vlorë, Shkodër dhe Tiranë. Por pavarësisht përpjekjeve të mjekëve personelit shëndetësor në spitalin infektiv, kemi një humbje jete. Një person 71 vjeçar nga Durrësi ka humbur jetën pavarësisht përpjekjeve maksimale të personelit shëndetësor, i shtruar në spitalin infektiv prej më shumë se 2 javësh. Aktualisht në spitalin infektiv po marrin shërbim 48 pacient, 7 prej tyre janë në terapi intensive. Në vendin ton, aktualisht aktiv me Covid-19 janë 346 persona, kryesisht në Shkodër, Kruj, Tiranë, ku dhe kemi transmetim komunitar. Kanë vijuar testimet në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik në 24 orët e fundit, si dhe gjurmimi aktiv i rasteve në teren. Maturantët po protestojnë për një prej provimeve që dhanë dje të gjuhës shqipe. Do të lidhemi tani me Kristi Gongon. Kristi, të përshëndes, çfarë kërkojnë maturantët? Përshëndes, me pankarta në duar, maturantët kanë bllokuar rrugën përpara Ministrisë së Arsimit, ku po protestojnë në lidhje me tezën e gjuhës së huaj dhe gjuhës shqipe dhe letërsisë, të cilët kanë zhvilluar ditën e djeshme, pikërisht më 11 qershor, ishte provimi i dytë i maturës shtetërore, një maturë që duhet thënë ka qenë tepër e ngarkuar edhe qoftë emocionalisht, pasi është zhvilluar në kohë pandemie, dhe pikërisht për këtë arsye, për tezën e vështirë, por edhe për faktin se si ajo ka qenë jo e bazuar në modelin e testeve të bëra gjatë konsultimeve që janë rikthyer maturantët në shkolla, sipas tyre ajo ka qenë tepër e ndërlikuar, por për më tepër ne pyesim vetë maturantët konkretisht se cilat kanë qenë pyetjet që i ka
ndërlikuar në lidhje me zhvillimin e kësaj teze. Atë faleminderit dhe për mundësinë që po ne jepni për të shprehur kauzën tonë. Testi maturës i djeshëm ishte i gjuhës shqipe dhe letërsisë. Dhe ky test për mendimin tim ishte ndryshe nga vitet e tjera sepse ishte një test që nuk bazohej në atë çfarë ne kemi bërë 12 vite. Unë vetë jam maturant i gjimnazit Ismail Qemali dhe vajza dhe jemi nxënës së ekselencës. Dhe gjithë mundi jon për 12 vite u hodh dje me atë test. Testi përmbante konkretisht. Testi na thanë që nuk di ishte subjektiv sepse si vjet do korrigjojmë me skaner, po ky test ishte më subjektiv i mundshëm. QSHA dhe Qendra Shërbime Arsimore të Shqipërisë nxorën modelin e testit. Modeli i testit për mendimin tim ishte një grack që ne gjithë të binim brenda. Modeli nuk përputhej. Pjesa e gjuhës ishte një pjesë që ato thonin logjik, po vetëm logjik nuk ishte. Konkretisht, cila ishte pyetja që të ka ngelur atë një pyetje që ne kemi bërë dhe një pankart ishte kjo me turin. Pyetja thoshe që turi ishte në miqtë e tij në vark dhe miqtë ato u përplasën para me një shkëm dhe thoshte çfarë duhet të bëj turi? Turi duhet përqendruar dhe përpiqej që kujtonte procedurën e saktë, ndërkohë uji i ftohtë i lumit vazhdonte të përplasej apo turi të kidhej në të djathtë. Nëse unë në 12 vite të gjuhës lëndës shqipe të mësoja për këtë gjë, atëherë kjo ishin punë e dhënë kot. Gjithashtu dalluam edhe pyetjet që kishin gabime. Këto gabime u dallonin që dhe vetë pedagogët e gjuhës shqipe dhe letërsisë na thanë që ishin gabime shkencore. Zonja Albana Deda nga Kishe Lëndës dhe gjithashtu në duket ka një prenoncim. Sa duket Ilir kemi një përqendrim të protestës mu përpara derës së Ministrisë së Arsimit, ku do të ketë një prononcim nga Ministrja Besa Shahili. Le të afrohemi që të mësojmë më shumë se çfarë do të thonë. Jo, në fakt janë një grumbull maturantësh të cilët po shprehin kërkesat e tyre dhe po përplasen me rojen e sigurisë, ndërkohë që çfarë po ndodh? Një përfaqësi e qeverisë së nxënësve, po kërkojmë që të futemi në Ministrinë e Arsimit që diskutojmë mbi problemet dhe kërkesat tona. Çfarë ju thanë? Nuk na lejojnë të futemi për moment. Cilat janë kërkesat tuaja? Shoh një letër në dorën. Kjo është kërkesa që ne duam që na plotësohen. Është mundësia për i vlerësim të tezës, ula e katofit të vlerësimit dhe mos vlerësimi i pyetjeve që ishin totalisht jashtë programet. Si ishte testi për ju? Po testi për derisa kemi dalë këtu normalisht ishte shumë i vështirë dhe jo vetëm i vështirë, po kishte edhe pyetje të cilat nuk kishin, domethënë kishin natyrë shumë subjektive dhe nuk e dim se si do vlerësohen, sepse të gjithë kemi mendime të ndryshme dhe mendoj se në disa raste ka pyetje që mund të jenë sakta më shumë se një alternativë. Ndryshe nga çdo vit tjetër, gjithmonë kanë rënë një pjesë në varg, një pjesë në prozë. Viti i parë që bien 2 pjesë në vargje dhe 2 nga më të vështirat, siç është Lazgush për Abeci, mbreti simbolikës shqiptare, si dhe Iliada, Homeri. Duke qenë se vim edhe nga shkollat profesionale dhe jo gjimnazet e përgjithshme, ishte një padrejtësi për neve, shkollat profesionale, duke qenë se niveli i mësimeve, për shembull letërsia dhe gjuha jepen vetëm 2 orë në javë në shkollat profesionale, ndërkohë në gjimnazet është 4 orë, 2 fish, është një padrejtësi. E qartë. Këto janë kërkesat i lirë të maturantëve të cilët shprehen të pakënaqur me tezën e provimit të gjuhës shqipe dhe letërsisë që u zhvillua ditën e djeshme. Ata kërkojnë që të ketë një rivlerësim të tezës pasi pyetjet kanë qenë tepër të ndërlikuara dhe simboli i kësaj proteste duket se është kthyer turi, një personazh në një nga pyetjet që ka rënë në tezën e provimit të gjuhës shqipe dhe letërsisë. Por nga ana tjetër Ilir duhet themi se s'kemi ende një reagim nga Ministria e Arsimit dhe sikurse ju e pat, edhe maturantët nuk janë lejuar që të paraqesin kërkesat e tyre pikërisht në hyrje të ministrisë. Kristit falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Presidenti Ilir Meta pritet të dalë në një konferencë për shtyp. Do të shkojmë tani në ambientet e jashtme të presidencës ku ndodhet Muhamet Veliu. Muhamet, çfarë çështjesh pritet të diskutojë sot presidenti me media? Ilir, të përshëndes, pas 60 minutash presidenti Ilir Meta do të dalë në një konferencë për shtyp nga ku pritet që ai të përshëndes vendimin e djeshëm
të Këshillit Lart Gjyqësor, i cili me 6 vota vendosi për përfundimin e mandatit të Ardian Dvoranit si gjyqtar në gjykatën e lartë, rrjedhimisht ai nuk do të drejtojmë Këshillin e Emërimeve në drejtësi. Kujtojmë që gjatë muajve të shkuar kali betejës politike të presidenti Ilir Meta është fokusuar pikërisht tek çështja Dvorani, pasi presidenti në daljet e tij publike e ka akuzuar zotin Dvorani për njësër parregullsisht në listimin e kandidatëve për antar të gjykatës kushtetuese. Po ashtu, pritet që presidenti të komentojë edhe zhvillimet më të fundit që lidhen me reformën zgjedhore. Kujtojmë që para 2 javëve presidenti i Republikës tha se ai mezi priste që kjo reformë të përfundonte dhe të miratojë nga kuvendi e më pas kreu i shtetit kishte mundësi për të dekretuar datën e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Këto janë 2 çështje të cilat pritet të jenë në agjendën kryesore të kësaj konference për shtyp të presidentit Ilir Meta. Muhamet, falenderoj për këtë lidhje të drejt për drejt. Do të shkojmë tani tek Elda Menga, e cila ndodhet në selin e kryesisë kuvendit për të mësuar të rejat e fundit në lidhje me reformën zgjedhore. Po Elda. Ilir, të përshëndes, në orën 12 ishte parashikuar një dalje e deputetëve të opozitës së re për të bërë edhe njoftimet përkatëse sa i takon ndryshimit të sistemit zgjedhor. Tashmë opozita e re e ka një draft të saj, të cilin do e zyrtarizojë edhe në mbledhjen e pasdites së sotme në Komisionin Parlamentar të Reformës Zgjedhore. Përmes këtij dokumenti, opozita e re kërkon ndryshimin e sistemit zgjedhor përmes ndryshimit të nenit 64 të kushtetutës, po ashtu një pikë tjetër e cila ra në sy në dokumentin e opozitarëve të ri është edhe kërkesa për heqjen e koalicioneve parazgjedhore, një kërkesë e cila parimisht në fakt ka pasur mbështetjen e Partisë Socialiste, por zyrtarisht jo, pasi deri në këtë moment nuk kemi pasur një diskutim konkret sa i takon sistemit zgjedhor. Ka pasur një lajmërim për daljen e opozitarëve të ri, po për shkak të mungesës së 3 krerëve të grupeve parlamentare opozitare, kjo mbledhje u shty për një afat të pacaktuar, ndofta pas mbledhjes së Komisionit Parlamentar të Reformës Zgjedhore, i cili pritet të mbledhet në orën 17 pasdite në ambientet e kryesisë së kuvendit. Do kemi edhe një qëndrim për propozimin e tyre të opozitarëve të rinj, ndërkohë Ilir mund të them se paralelisht me këtë zhvillim, në ambientet e Pallatit të Kongreseve është mbledhur Këshilli Politik me rendite për të miratuar edhe amendamentet e marrëveshjes së rënë dakord mes mazhorancës dhe opozitës jashtëparlamentare. Ka qenë pikërisht bashkëkryetari socialist i Komisionit të Reformës Zgjedhore, por edhe përfaqësuesi politik i socialistëve në këtë tryezë, i cili e ka kërkuar këtë mbledhje, duke i kërkuar edhe negociatorëve të tjerë që të vijohet puna për të kapur edhe afatet e miratimit të reformës zgjedhore në parlament. Pasi kujtojmë këtu Ilir që edhe në bazë të marrëveshjes së dakordsuar mes 4 negociatorëve, parashikohet edhe ngritja e strukturave të reja zgjedhore. Kemi një riformatim të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, që sipas Damian Gjiknurit, nëse nuk fillon puna pas miratimit të këtyre amendamenteve, do kemi edhe vonesë për zbatimin e teknologjisë, një kërkesë kjo edhe opozitës jashtëparlamentare. Në këtë moment e mbledhja po vijon ende, ndërkohë pritet për tu parë nëse negociatorët do gjejnë dakordsim për të miratuar tashmë amendamentet e asaj marrëveshje për të cilën kanë rënë dakord. Elda, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Një 40 vjeçar u ekzekutua në mbrëmje brenda automjetit të tij tek zona e komunës Parisit në Tiranë, me cilin po lëvizte. Viktima është Hekuran Billa nga Kuksi, dënuar më parë për vrasje në Angli, por që ishte ekstraduar në Shqipëri për të vuajtur dënimin dhe ishte liruar çuditërisht pa kohë më parë nga gjykatat shqiptare. Le të ndjekim Andi Bor. Hekuran Billa, 40 vjeç, u ekzekutua brenda makinës së tij mbrëmjen e së enjtes pikërisht këtu përballë një qendre tregtare në zonën e komunës së Parisit në Tiranë. Billa sapo ishte kthyer nga Durrësi dhe ai parkon automjetin e tij pikërisht këtu, pasi do të takonte motrën e tij, e cila ka një dyqan pranë kësaj qendre tregtare. Ky ka qenë pikërisht edhe momenti kur autorët kanë qelluar në drejtim të tij, duke lënë të vdekur në vend. Autorët u larguan menjëherë nga vendi i ngjarjes me automjetin e tyre dhe rreth 30 minuta më pas, policia gjeti në fshatin 5 të vogël një makinë duke u djegur, e cila dyshohet se i përket autorëve. Brenda saj, grupi hetimor gjet edhe një armë të tipit MP5, me të cilën mendohet se autorët kryen ekzekutimin e Billës. Sipas burimeve, viktima kishte vetëm 5 ditë që ishte kthyer në vendin tonë, nëpërmjet pikës së kalimit kufitar të Morinit, pasi rezulton që të ketë qenë në Belgjik, por arsyet e udhëtimit të tij ende janë të paqarta. Ndërkaq, policia krahas dëshmitarëve ka shoqëruar në polici edhe 3 shtetas nga Shkodra, të cilët mendohet se kanë dieni mbi ngjarjen.
Pista kryesore ku janë përqendruar hetimet është e shkuara e Kuran Billës, pasi ai rezulton të jetë me precedent të theksuar kriminal. Në vitin 2006, ai ekzekutoi me breshëri në një lokal në Angli shtetasin Prel Marku, ndërsa la të plagosur 3 të tjerë, Petrit Brahoj, Agron Gjoni dhe Musa Ramani. Për këto vepra penale, gjykata në Angli e dënon e Kuran Billën me burgim të përjetshëm, ndërsa 9 vite më pas, me kërkesë të Ministrisë së Drejtësisë Shqiptare, në vitin 2016, ai ekstradohet drejt vendit ton për të vuajtur pjesën e mbetur të dënimit. Në Shqipëri, Billa kërkoi një tjetër proces gjyqësor për njojën e vendimit. Gjykata shqiptare ja konvertoi burgimin e përjetshëm me 25 vite burg, duke u bazuar në legjislacionin shqiptar për veprën penale që e akuzoi. Pasi mori këtë vendim 3 vite më vonë, Billa bëri sërish një kërkesë në gjykatë për të liruar me kusht, që arriti ta marrë në vitin 2019. Sipas të afërmëve të tij të pyetur jashtë kamerave nga Top Channel, së fundmi 40 vjeçari Billa kishte nisur të hapte edhe një biznes të tij për makina me qira, por që nuk arriti dot kurrë ta vinte në funksion. Pas përplasjeve në Velipoj, përfundoi në orët e para të mëngjesit aksioni i KMT-s për shembjen e disa objekteve në plazh. Atje ndodhet gazetari ynë Klodian Xhivani. Klodian, sa objekte u shembën dhe a ka pasur më tensione gjatë natës? Përshëndetje Ilir, jemi në Velipoj, pas aksionit të IKMT-s janë shëmbur edhe 27 objekte të cilat ishin të evidentuara nga IKMT-ja dhe policia e shtetit. Ky është imazhi sot në Velipoj, duket qartë se një pjesë e mirë e gjitha pra këtyre objekteve janë shëmbur. Por për më tepër detaje do të kemi zotin Viktor Marku, është njëri nga pronarët e këtyre komplekseve të cilët janë shëmbur. Zoti Marku, çfarë ndodhi realisht ditën e djeshme? Ditën e djeshme ka qenë një terror i pa mos me paralajmërim, mos i gjatë, do më thonë, si me qenë serb, me këtë doj prishje, me dhunë, nuk di që të thamë, do më thonë, shkam fjallë. Jeni njoftuar ju për këtë aksion? As një lloj njoftimi, jam takspagues i rregullt, jam edhe mirë përveç lokaleve si kanë prish, edhe 8 banje publike si s'kan pas as lloj arsye si janë për stacionin e plazhit, banjët publike, domethënë kanë shkatruar gjithçka që ka qenë maksimumi. Çfarë dokumentesh keni ju për këto objekte? Na punojmë tash 20 vite për këtë biznes. Dokument nuk i ka dhënë kërkuj shteti, por dikuj si ka nis shumë mas nesh, edhe ka hell beton normalisht i ka dhënë. Kurse na si jena të ndershëm, punojmë në ndershmëri, s'kena hell beton, kena bëu zona dronit ne prishin. Kurse ato si betonizojnë edhe bëjnë gjana kundra ligjit, ato kanë dokumenta. Si do të jetë imazhi i Velipojës tashmë? Imazhi është katastrofë, as nuk kam qenë gjithmonë iniciator, por sot jam i dorëzuar as pushuesës mund të them se hajde se shiça kanë bërë, kanë shkatruar tan plazhin e Velipojës. E ndoshta vetëm për arsye teme, edhe se dikush është e treta herë si dëmton, për arsye dikujt më dëmtojnë të 3 herë rresht, edhe më arrestojnë çdo vit në këtë kohë. Më arrestojnë policisë, janë tana me fakte. Vetëm mos me vazhdu biznesin tëm se kam zgjedhur me punu me ndershmëri. Kështu që inshallah ka për të pas drejtësi sot e mbrapa, por nuk do të na lohem këtu, do ta shoj zonën më larg. Edhe do të flas me ton forcën e shpirtit si të ketë drejtësi. Nuk jam kundër drejtësisë. Shpresoj ketë shtet e ligj. Marku, falenderoj. Ilir, linja për ty në studio. Do të falenderoj për këtë lidhje. E konsideruar si mushkëria e Vlorës, pylli sodës nuk po ruhet me të njëjtën rëndësi që jep ky etiketim. Prerja pa kriter po e dëmton rënd atë. Edhe pse pylli i sodës në Vlorë tashmë ka një rrugë të re turistike dhe duket sikur vërtet në brendësi të tij gjejmë kuptimin më të plotë të gjelbrimit të ajrit të freskët, realisht ky pyll nuk merr dot frym nga mbetjet njerëzore. Në këtë hapësirë të sheh syri inerte të pafundme dhe pirgje të tëra pishash të rrëzuara si rrjedhoje fenomeneve natyrore, por edhe e dorës së njeriut. Gjurmët e neglizhimit dhe abuzimit në këtë pyll duken qartë. Mbrojtja dhe menaxhimi është në gjendje kritike prej kohësh. Mospasja e një plani ligjor për periudhën kur pemët duhet të priten, bën që banorët të cilët jetojnë në brendësi të pyllit të presin pa kriter sasie dhe kohë pishat, e sigurisht mungon dhe ndëshkimi ligjor për të tilla shkelje. Specialisti i mjedisit në Vlorë Simo Riba i thotë se shkaku i kësaj situate është papërgjegjshmëria e qytetarëve. Ta marrë bashkia në ruajtje këtë pyll, të mos lejoj të priten, të mos lejoj më të hidhen mbeturina. Pastaj të nis rehabilitimin shkallë me mbjellje pemësh, me largimin e drurëve të rrëzuar që ata të vijnë eficiencë, se nuk përfitojmë asgjë, as natyra përfitojmë kur ato kalben aty. Duhet të ndaloj hedhjen e mbeturinave dhe mbetja më e keqe është plastika, siç e themi gjithmonë, sepse ajo është e përjetshme, ajo nuk zhduket kurrë. Ky pyll i mbjell nga vetë banorët para 60 viteve duhet mbrojtur.
pasi është mushkëria e qytetit të Vlorës. Në Myzeqe po shtohen sipërfaqet e kultivimit të bathës, sepse me këtë kulturë fermerët thonë se kanë tregun të garantuar. Prej disa vitesh fermerët të zonës së Myzeqes po kultivojnë bath. Ndryshe nga produktet tradicionale si perimet apo drithrat, këta fermerë kanë zgjedhur bathën edhe pse thonë se është një kulturë e mundimshme, por të paktën kanë tregun e garantuar. Zona që e kultivon më shumë është ajo e Dushku dhe Grabianit. Kushdo që kalon në rrugën nacionale Lushnjë-Rogozhi në këtë periudhë, do të shoh anës rrugës fermerë të cilët merren me tharjen e bathës. Sipas tyre kjo është punë e vështirë, pasi ka kosto që nga mbjellja dhe deri në këtë proces të tharjes. Në mungesë të teknologjisë, këta fermerë e kryejnë procesin e tharjes dhe të shtypjes së bishtajës me mjete rrethanore. Ai cilësin do vetëm këteja, vetëm të kokër këtuja. Fajta merr 400 lek. Tani unë me punëtor, me transport, me ashtu mos më ka leverdi. Që kam mjellur unë, më ka vaj shpenzimet 800.000 lek. 5 dylym do marrë 1.300.000 për shembull. I bie për 500.000 lek luftosh. Punë tjetër s'ke me. Jo me badh, jo me grur. Shumë e vështirë, shumë e lodhshme dhe pa rezultat. Që të kemi në fitim, ne po lekët tona marrim. Kemi të shitur, prandaj, më shumë se kemi të shitur. Ka treg me fjalesh, firma që jemi shtjel. Edhe pse është e rrezikshme të qëndrosh në anë të rrugës, këta fermerë kanë zgjedhur rrugën dytësore që të çon në Dushk dhe kanë hapur bathët. Nga viti në vit sipërfaqet e mbjella me bath po rriten duke i kaluar mbi 100 hektar. Ish kryeministri Albin Kurti refuzoi ftesën e pasardhësit të tij Abdullah Hoti për të diskutuar çështjen e nisjes së bisedimeve me Serbinë. Le të ndjekim Alberta Ashanin. Lëvizja vetëvendosje do të jetë jashtë procesit të dialogut me Serbinë për arritjen e marrëveshjes finale. Partia opozitare dhe më e madhe në vend ka refuzuar kërkesën e kryeministrit Abdullah Hoti për bashkëpunim në këtë proces në arsyetimin se kjo qeveri është ilegale dhe nuk ka të drejtën negocioj. Në hapin e parë që e bërë e heki pikrisht reciprocitetin që është element i shtetësisë. Kjo qeveri që varet krye këput nga lista sërbe. Pra diktati Beogradi do t'jetë i prezent, pra ne nuk do të marrim pjesë dhe nuk do t'i përgjigjem një ftesë të cilën para 2 ditëve e kemi marrë. Mullhaxha Kolçaku nuk ka përjashtuar mundësinë që me të filluar ky proces të kundërshtohet me protesta. Si hapi pare kemi peticionet dhe asnjëherë nuk kemi përjashtu protestat, mirë po gjithnjë do t'jenë paqësore. Përgjigje për ftesën e Hotit nuk ka partia tjetër opozitare PDK. Nuk mund të komentojmë asnjë gjë për një ftesë që nuk ekziston si realitet deri në këtë moment. Ftesat për studio dhe deklarimet publike të zyrtarëve të ndryshëm nuk janë serioze. Dhe fatkeqësisht flasim për qasjen e mprapsht që po ndjek kjo qeveri për dialogun dhe seriozitetin që tregon ndaj këtij procesi shumë të rëndësishëm. Për kryeministrin e qeverisë së status quo-s duket se më i rëndësishëm është uniteti akademikëve dhe mbështetja e tyre sesa e partive politike. Në anën tjetër, presidenti Hashim Thaçi ka thënë se Kosova duhet të shkojë drejt vendimarrjes historike. Nuk ka kohë tani më për motjet e pulseve apo trajtime seminarike të çështjes së Kosovës për njohje reciproke mes Kosovë-Serbi, por është për vendimarrje historike që sjell rezultat konkret. E shoqëria civile vlerëson se të gjitha palët e interesit duhet të bëhen pjesë e dialogut. Kërkesat tona mbeten që partitë politike të kalojnë politika ditore dhe të shohin se si mund të japin kontribut në kuadër të këtij procesi. Normalisht duke mos kërkuar që ato të jenë dakord me çdo gjë, po të shohin të ofrojnë kontributin e tyre duke e konsideruar sa i rëndësishëm për shtetin e Kosovës është ky proces. Nëse partitë opozitare nuk pranojnë të kontribuojnë në dialog, kryeministri Hoti ka thënë se është i detyruar të shkojë para edhe pa përfshirjen e tyre. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë. Frika nga një vale e re koronavirusi tronditi bursat në Shtetet e Bashkuara. E njëjtja ishte një ditë e keqe në Wall Street teksa frika për një valë të dytë të mundshme të koronavirusit e uli konsiderueshëm vlerën e aksioneve. 3 treguesit kryesor patën rënien më të thellë të 3 muajve të fundit. Dow Jones Industrial Average pati një rënje prej 7%, Nasdaq ra me 5% dhe S&P 500
humbi 188 pikë ose 6% duke u zhytur në vlera negative. Aksionet e kompanive të udhëtimit dhe firma të mëdha si dyqanet Kohl's dhe Gap ishin ndër më të goditura, thot VOA. Analistët shprehen se investitorët mund ta kenë rritur artificialisht tregun javët e fundit me shpresën e një rimëkëmbje të shpejtë ekonomike pas Covidit. Një rritje e rasteve të koronavirusit, teksa shumë shtete dhe qytete rifillojnë të hapen, i ka friksuar ata, por sekretari thesarit Steven Mnuchin i tha kanalit CNBC se ekonomia amerikane do të vazhdojë në rrugën e rihapjes së plot. Nuk mund ta mbyllim përsëri ekonominë. Mendoj se e mësuam se nëse mbyllim ekonominë do të shkaktojmë më shumë dëm dhe jo thjesht ekonomik, por edhe në drejtime të tjera, u shpreh ai. Bursat kryesore europiane në Londër, Frankfurt dhe Paris ranë gjithashtu të gjitha me 4%, teksa pothuajse çdo indeks aziatik humbi 1% ose më tepër. Një tjetër studim rendit dobinë e gripit të stinës për fitimin e imunitetit nga COVID-19. Disa forma të gripit të zakonshëm mund të ndihmojnë në mbrojtje nga COVID-19, sugjeron një studim shkencor i realizuar së fundmi në Singapur. Sipas të njëjtit ulëmtim të realizuar nga ekspertë imunologjisë, imuniteti ndaj koronavirusit mund të zgjasë deri në 17 vjet. Pacientët që kanë pasur gripra të shkaktuar nga viruset e familjes së COVID-19, të quajtura beta koronaviruse, mund të kenë krijuar imunitet ose kalojnë një formë shumë më të zbutur të sëmundjes, thuhet aty. Beta koronaviruset, më konkretisht OC43 dhe HKU1, shkaktojnë ftoje të zakonshme, por dhe infeksione të rënda në gjoks tek pacientët më të moshuar dhe ata më të rinj. Ato kanë shumë karakteristika të përbashkëta me koronaviruset COVID-19, MERS dhe SARS, të cilat kanë kaluar që të gjitha nga kafshët tek njerëzit. Koronaviruset mendohet se janë shkaktare për deri në 30% të gjithë griprave, por nuk dihet ndërkohë konkretisht se sa prej këtyre të fundit janë pasojë e beta koronaviruseve. Tani shkencëtarët thonë se kanë gjetur prova se fal qelizave të memorjes, një lloj imuniteti mund të krijohet për vite të tëra nga sulmet e viruseve me përbërje gjenetike të ngjashme, madje edhe në mesin e njerëzve që nuk kanë pasur ekspozim ndaj COVID-19 ose SARS. Qelizat T janë një lloj qelize e bardhë e trupit dhe formojnë linjën e dytë mbrojtëse të sistemit imunitar ndaj sulmeve virale. Efekti mbrojtës i tyre ndaj koronavirusit të ri duhet të provohet me verifikime të mëtejshme, por ekspertët thonë se pacientët që e morën veten nga sëmundja vdekepruese mushkërive SARS në vitin 2013 dëshmuan reagimin imunitar ndar proteinave kryesore të zbuluara te COVID-19.